Ju dha sot lamtumira e fundit me të gjitha rritet fetare, nënës dhe katër fëmijëve të saj që në orët e hershme të ditës së djeshme gjetën vdekjen si pasojë e zjarrit që kaploi ndër të tjera edhe shtëpinë e tyre. Kortezhi i përmordshëm i cili përbëhej nga familjarët të njohurit dhe bashkëmoshatarët e fëmijëve, me dhimbje dhe krora lulesh, i përcollën të ndjerët për në banesën e fundit. Me pikëllim të thellë e morëm lajmin për humbjen tragjike të jetës së nxënës veton të shkëlqyer dhe shëmbullor, që vdekja padrejtisht u mori jetën në lulën e fëmijërisë. Më lejoni që në emër të drejtorisë e mësimdhënësve dhe në emër të të gjithë nxënësve të shkollës fillore Gocë Delçev të shprehim ngushëllimet tona më të sinqerta. Ne ndajmë dhimbjen me ju. E lusim Zotin që të tilla ngjarje tragjike të mos përsëriten kurrë në trevat tona. Të jetojë për jetë kujtimi i nxënësve ton. U prefshin në paqe.